Dhe se unë, kur të çështja e Altin Hajrit, e denoncova këtu para jush, por s'kapi bëri deklarat, tha nuk është Olsi, nuk është Olsi Dado, dhe unë i kërkova ndjes, sepse natyrisht nuk mund të merja, nuk mund të besoja që ka gënjë Skapi. Skapi e dinte atë, që tha nuk është. Ishte Olsi Çela, apo ishte kush ishte, atë Skapi nuk e tha, se Skapi merr peng, funksionon me pengmarrje, duhet thoshte, nuk është Olsi Dado, po njeriu i dy kostumeve është Olsi X-i. Tani s'mund të them se kush është, se nuk e di. Pra, të gjitha këto. Po, ky është instruksion. Uluziu shkon në para 8 ditësh, shkon në Burg dhe i përcakton një kuadër të ndryshëm nga të burgosurit tjerë, por tani unë do të them shqiptarve, ta din mirë, se para Uluziut, në ora 11:30 apo 12 natës, në qelin e Erion Veliaj, ka shkur, si pas burimeve shumë të besueshme, poja. Po, dhe poja i ka diktuar kodin ati. Një lloj, siç kam denoncuar takimin me të burgosur qeveritar të tjerë. Poja është Xhevdet Troplini. Kush nuk e din poja, por shko pyet. Pra, i çon pojen e Edi Rama dhe i thot Xhevdeti, i thot, dëgjoj, thot, 1, 2, 3. Po e çele gojën më. Dhe të nesër ky këndonte, thoshte, të falënderoj Edi Ramën, thoshte. E ju kujtohet ai statusi i tij i falënderimit të Edi Ramës si po bën punë të bashkisë? E punë që po lodhet edhe me punë të qeverisë dhe punë të bashkisë? Pra kjo është histori mafioze, të dashur miq. E ftoi Uluziun të përgënjeshtrojë vizitën e tij në qelin e Erion Velis. Aty janë të gjitha kamerat dhe këto janë të vërtetat, domethënë, për të dy këto vizitat fshehta. Tani përgatiten Ilerianën e smurën, Ileriana Oldash, një gjykatëse e cila duhet të gjykonte Erion Veliaj. Po Skapi, sepse Ilerianës, jo se kjo ka patur ankroçat, nuk ka patur, por i thonë se 2 persona, Taulanti me një tjetër, apo mos mundos kënë Taulanti, një tjetër, kanë thënë këto për ty. Prandaj më mirë largohu nga ky proces. Edhe ajo çfarë bëri, merr një raport afatgjatë. Kanë gjetë këtë tjetër tani, e kanë fokusuar për datën 11. Do bëjnë dhe do lëshoj një brëshëri akuzash kundra meje, sigurisht, sepse unë e drejtoj ka edhe gjykatën edhe prokurorin. Andon Kello nga BC News. Zoti Berisha, me qenë se jemi në një fushat virale dhe betej TikToku, pyetej më është çfarë mendimi keni ju për Kujtim Gjuzën? Tani, lidhur me TikTokun, vendimi i parë me datën 12 maj, ose vendim ditën e parë të krijimit të qeverisë, do t'jetë lirimi i menjëhershëm, heqja e bllokimit TikTokut dhe padi për Edi Ramën, për aktin madhor të censurës dhe të mashtrimit publik. Se thot kam konsultuar 68.000 prindër, mashtrues i pas skrupull. Ndaj dhe këto dyja janë premtimet e mia për TikTokun. Tjetër cila ishte? Mendimi keni? Di që dikur në rinin e tij ka bërë bashkë rrobaqepsin me Edi Ramën.
Po, për të tjerat, të garantoj unë ju garantoj se kujtim gjuzi, është shumë herë më dinjitos për karrikën e kryeministit se Edi Rama. Po. Jo, po them, jo se Edi Rama, po ja përdor emrin ati, gjuzi. Po, ndërkohë, vetë tregonte se kanë qep robas, prisnin dhe qepin robas bashku, se që bënin, a e bënin shumë punë zez, apo se që bënin nuk e din atë ko. Pra, ata ka një histori tjetër, të lartë, të hershme, jo të lartë, të hershme, njëri me tjetërin, po gjuzi është shumë më dinjitos për atë vend se sa që është Edi Rama. Zoti Berisha, Ardit Hoxha nga Euronews, unë kam një pyetje se takon listave të kandidatëve për deputet, që kam përshtypjen ju jeni ende në proces dhe si keni përmbyllur për shumicën e qarqeve. Po të shohim ato se çfarë ka qarkulluar apo vendimet që kanë marrë forumet e Partisë Demokratike, aty ka përfaqësim të rinjve me zotin Xhaferi, përfaqësim të forumit të gruas me zonjën Vokshi apo edhe të komuniteteve të tjera përbërëse të Partisë Demokratike. Por nuk kemi parë deri në këto momente një përfaqësi nga diaspora, duke qenë se jeni në proces të hartimit të listave si ato të mbyllurave dhe ato të hapurave. A do të ketë në listat e Partisë Demokratike përfaqësues nga diaspora dhe kur them përfaqësues në listat të mbyllura apo në listat të hapura? Përfaqësues nga diaspora do ketë pa diskutim në listat e Partisë Demokratike. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Se në cilat lista do jenë, këte unë nuk mund të them pa u formulu listat. Por nuk mund të ketë, ju lutem, ky është viti diasporës. Nuk mund të ketë lista Partia Demokratike pa një prani reale, transishme të diasporës. Zoti Berisha, I kam një pyetje në lidhur me deklaratat e kryeministrit Edi Rama. Pak ditë më parë, kryeministri deklaronte se kishte kritika shumë të ashpra ndaj SPAK-u. Ndërkohë një ditë më parë tha se ka respekt për maksimal për Altin Dumanin. Si komentoni deklaratat e kryeministrit? Tani kjo është një linjë e kristalizuar qartë, marrëveshjet Rama-Dumani janë denoncuar nga unë në mënyrë të përsëritur. A ju kujtohet ju, ka qenë Pristi, ka qenë shtatori ose gushti I vitit 2024, kur unë kam denoncuar takimin e tyre në zyrë të kryeministrit, në Dajt, po ka ndodhur dhe takime tjera njëri me tjetrin. Ata faktikisht sa po nuk është e rastit kjo që edhe Erion Veliaj vërsulet me gjithë baterit, tani aty ka 2 firma. Si e kuptoni, ju ja thu pysun ju. Dosja Veliaj ka 2 firma. Firma Dado, firma Dumani. Po, në qoftë se është firma Dado dhe firma Dumani, s'ka diskutim që firma më me peshë është e Dumani, se Dumani është kryetari. Dhe Dumani në rregullin e tij të brendshëm ka të drejtë të marrë çështje. Pra, Dumani është bashkë autor në dosjen Veliaj. Si thua, pse s'ja përmend një herë emrin Dumani tani, më thoni pak ju. Atëherë, jo, pjeta më shumë. E urdhron Dado Dumanin apo Dumani Dadon? Kush e ka? Qa ndodh këtu? Pra,